Se mirë bën, po ti s'ke ndihmuar se ashtu Po je. kam ndihmuar shumë sa s'kam çfarë ndihmoj more. Po nuk ke ndihmuar mor vlla se ti kishe ndihmu, do të dimi se kush ishe, kot tash. Ja të vi gango një minutë se të rregullon ky. Do të dimim se kush ishe, o Kozi, po nuk e ndihmu. Se thuaj, Po, s'po e pranoj thuaj që jam shpirtzi, nuk dua të ndihmoj se kam ashtu shpirt, ti thuaj edhe kaq. Dakor. E, mor Kozi, dreqë bash. Më shkruaj ti Xhani, thot, nga prem mbes o kozak, po e di më çfarë. Po lere më Xhan, prap me Xhanin ti. Prap me Xhanin kjo. Po lere Xhanin taj darka ti ku është burr. A e hapi gango o zio. Se shoh dot se mos m'bo, me bo si me dal për ju. Po ç'ne mo zio që nuk të del ty? Si ka mundësi që të shprishët pash kur the live ai që u story, as di ç'apo kur e pash. Një sekondë, shikoj unë. Nuk ik O, dot. Koz shpirtziu. Si ka mundësi o zio? E dihet. Ti ma qove live-in, mund të ma qojnë 20 veta, 100 vet, një. Kapi. Po çela. Mirë mbrëma, si kaluan? Da bë. Ja, Tela. Faldi, bro. Zio, mirë mbrëma. E mrama për zio, na kanë mshelo. Po. Unë sa u puqa, jemi as 10 sekonda s'kam. Si jeni o çuna? A jemi ma mirë se të tle. Da, për që atë dritare, të futemi 10 veta, të lëm nam. E? O Koz, Si kërë, po unë të grabis e famën ti o Koz. Që gango. A do vish, bra? Hajde. Tani, Po Klevis, po si je mor djalë? Mirë, si edhe. Mirë vlla, mirë. Qa thot Vlora? Qetësi, vlla. Bravo. E, o Klevis, a i the mirë që unë Kozaku është shpirtzi? A the mirë? Ha mo, o Klevis, përgjigju vllajim. Sqaro vetëm atë edhe se sa u fura. Kemi anë. Po lejmë qa ke me Klevisin, se do me e gacmu. Sqaro vetëm me Kozakun. Jo mo vlla, se ngacmoj, po Një them që e bëra. Klevisi ka konfidencë me mu, mund të pyesi vetë, ti qa ke që e gacmo? Po mi ma e pyeta unë, ti pse të djek? Te kërrun bythën me atë. Ta kërruan mirë. E disa mirë kërruan Klevisi. Po pyete një çfarë respekti ka Vlora për Pyete mua. jo, pyete ti, o Klevis. Po ta Pyete një çfarë respekti. Një minut, o ti Klevis, po ta kërruaj ky, ja kërruan mirë? Po pyete, ai më ka taku mua se kush jam. Po e pyete Se çfarë ti. personi jam përballë. Pyete, ja ku e ke. Po o Çela, po përgjigju më vllajim. Është djalë i mirë Niko. Ha më vlla. Po pyete një herë thuaj Çelës çfarë mendimi kanë vlonjatët për Nikun. Po pyete një herë çfarë mendimi kanë. Gjithë Vlora më thotë. Ha ma hajde ikim në Vlorë bashk. Hajde ikim në Vlorë, ke do Vlora më shumë. Vlonjatët. Jo vis njëru në vlla, se s'po rri kështu. Vlonjatët për mi si puna jote. Jo, ora. Po jo si ti shpirtzi, Jo, po hajde ikim në mi mes janë. Vlorës. Në mes Vlorës pyete një herë, kush është më i mirë, Niku apo Kozi? E shikoj ti kë thojnë vlonjatët, pashallarët. Po, po. O, zoti im, e, zoti im. Meti seni, meti seni. Qa ke thonë, Po, po, kemi dhënë, kemi dhënë. Kemi thënë, se kemi ishin lërë. 200 euro, meti, vaj. O, zot, o, zot. Ti na jepet 200 euro shok atë kemi hedh poshtë. Niku numër një. Respekt, o zemra. Në momentin që s'na dhe, atë Po, direkt poshtë, direkt. O, zot, o, zot, sa i madhe jam. A shiko si thojnë o Kozi? Thuja. Si Niku nuk gjen, tha, në Shqipëri thojnë. Ja, shive këto. Sa nisë shaka e në të po, bësi. Ashtu, shiko si e pranon legjenda. Kozi!